There you Hello. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar se po përgatisin masa të forta ekonomike, por edhe të tjera për shkak të shqetësimeve të një sulmi të mundshëm rus në Ukrainë. Deklarata vjen pasi Joe Biden dhe Vladimir Putin zhvilluan një bisedë online e cila zgjati rreth 2 orë. Gjatë këtij takimi virtual, presidenti Biden shprehu shqetësimet për grumbullimin e trupave ruse pranë kufirit me Ukrainën dhe bëri thirrje për shtensionim të situatës. Pas bisedës të së martës, Këshilltari i Sigurisë Kombëtare i SBA-s, Jake Sullivan, tha se Biden ishte i hapur dhe i drejtpërdrejt me Putin, dhe i tha atij se SBA-ja do të ndërmarrë çdo veprim për të siguruar që Rusia të mos sulmojë Ukrainën. Megjithatë, Shtetet e Bashkuara po përgatiten për të gjithë skenarët dhe do të japin një përgjigje specifike dhe të fuqishme nëse do të kërkohet. Por Jake Sullivan tha gjithashtu se Washingtoni beson se presidenti Putin nuk e ka marrë ende një vendim lidhur me sulmin. Gjatë takimit, presidenti Biden e mirëpriti mundësinë për të angazhuar direkt me presidentin rus Putin dhe tha se asgjë nuk mund ta zëvendësojë dialogun e drejtpërdrejt. Kremlini njoftoi se Putin i paraqiti presidentit Biden një kërkesë për garanci ligjore dhe të detyrueshme që NATO të mos zgjerohet, duke nënkuptuar antarësimin e aleancës të Ukrainës, ndërkohë Putin ka hedhur akuza se Ukraina po provokon. Kremlini njoftoi gjithashtu se presidenti rus ishte shprehur gjatë bisedimeve se NATO po forcon potencialin e saj ushtarak pranë kufive të Rusisë dhe po bën përpjekje të rrezikshme për të siguruar kontrollin mbi territorin e Ukrainës.